Policia rajonale e Ferizaj tashmë ka përgatitur disa plane operative dhe udhëzime se si të veprohet gjatë muajve të verës, kur frekuentimi i veturave dhe i qytetarve është më i madh për arsye të ardhjes së bashkëdhetarëve. Nën kolonel Basri Shabani, zëvendës drejtori i policisë rajonale të Ferizajt, thotë se në kuadër të këtyre përgatitjeve është aktivizuar së fundi edhe njësia e policëve biciklist dhe është shtuar patrullimi në pikat ku mendohet se ka më shumë nevojë për ndihmën policore. Kemi fillu me lancu ato, një për i tyre është aktivizimi i njësisë të biciklistëve në katër të stacionit policor të Ferizajt, njësim e në përbërje nga 6 zyrtarë policor, që pritme të rritët numrin atë njësi, të cilët kryesisht do të fokusohet puna aty në rregullimin e komunikacionit rrugor në përkryqje tek rrethët, tek vendet, lokacionet më të frekuentuara nga automjetet, por edhe nga komësorët. Gjithashtu, në kuadër të planit operativ sezona verore, kemi ngrit aktivitetet edhe në njësinë e trafikut rajonal të Ferizajt, duke ngritur masat e kontrollit, masat e sigurisë, vetëm në qëllim parandalimin e aksidenteve dhe mundësimin e qarkullimit normal të automjeteve dhe komësorëve, për shkak se tash në sezonën e verës pritet të ardhja bashkëdhetarëve dhe do të rritet numri i frekuentimit të njerëzve dhe automjeteve në rrugët tona. Edhe në rajonin e Ferizajt, numri i madh i aksidenteve në trafik mbetet brengosës. Ndonëse është shënuar një rënje nga viti i kaluar, për 4 muajt e parë të vitit 2018 janë raportuar rreth 430 aksidente, ku janë shënuar edhe 5 viktima nga to. E prorët policorë thonë se do të ndërmeren shumë masa parandaluese sa i përket aksidenteve. Ndërto, edhe bërje e testit të alkoolit tek shoferët me që mendohet se përveç shpejtësis, edhe ky faktor është njëri ndër shkaktarë të aksidenteve. Ne ko pas kohë bëjmë edhe plane operative lidhur me kontrollin rreth konsumimit të alkoolit nga drejtuesit e automjeteve dhe këtë mund të themi e bëjmë edhe në vazhdimësi, sidomos gjatë ndryrimit të natës kur edhe konsiderohet se konsumohet më tepër alkooli dhe kemi një numër të konsiderueshëm të etiketave të gjobave të shqiptuar në këtë drejtim dhe tani me kompetencat që ka policia e trafikut si pas ligjit të aplikushëm të komunikacionit rrugor, kemi konfiskuar disa patent shofer duke ndaluar drejtimin e automjeteve të gjitha tyre që të cilët takohen gjindën në rrugë duke drejtuar automjetin në ndikimin e alkoholit. Por ne po mendojmë që përmes parandalimit të shpejtësisë, sepse shkaktari kryesor i gjithë aksidenteve është sipas statistikave është mos respektimi i kufizimit të shpejtësisë, prandaj ne do të rritim kapacitetet tona në pikat e kontrollit motje me radar për të parandaluar shpejtësinë dhe njëkohësisht do të parandalojmë edhe aksidentet. Policia rajonale e Ferizajt mbulon 4 komuna për rreth dhe gjithë komunën e Ferizajt me 420 zyrtarë policorë, të cilët janë të mjaftueshme për këto nevoja. Por në të ardhmen me rritje të angazhimeve pohohet se ky numër ka nevojë të rritet edhe më shumë.